Fahrrad bezahlt wird und wir deswegen vor Skifahren gegangen sind. Thank you.
vreun polițist? Edhe ne do më thonë në dikur sekundën, ne do më thonë në shtësia Kosovës, që. E ta një tla shkru një mail adresi, për e ta që qërë, po, po, ta e gjonë janë në dikit, pas një janë në unë në të shkuma, që në përkutit, va, va, e po. O, me të shkuma, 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 të shkuma,
Thank you.
It's such a stress, Martina. She's a banker. Gone.